Dashi, planetët do t'ju bën shumë nervoz gjatë kësaj dite dhe do e keni të vështirë të organizoheni. Nëse keni një lidhje, nuk do dini nga t'ja filloni për të sqaruar problemet. Nga ana tjetër do jeni edhe kokëfort dhe nuk do hapni rrugë, çka do ndërlikojë edhe më tepër situatën. Ju beqarët do prisni që të tjerët ju ndihmojnë të ndryshoni status dhe ky do të jetë një gabim i madh. Duhet sa më parë të hidhni hapat vete të çliroheni. Në punë, fatmirësisht do keni mbështetjen e disa kolegëve e do jeni më të sigurt përpara. Me shpenzimet bëni kujdes më të madh. Demi, sot duhet të jeni shumë të duruar nëse doni të arrini qëllimet që i keni vënë vetes. Ju të dashuruarit që keni pasur momente të turbullta kohët e fundit duhet të bëni disa përpjekje për t'i vënë gjërat në vend. Përfitoni në mbrëmje për të pirë ndonjë gotë verë e për të kaluar disa momente vetëm për vetëm. Nëse jeni vetëm, Marsi do t'ju shtojë dëshirën për të joshur dhe mund të hidhni grepat atje ku duhet. Në punë do vlerësoheni për metodat inovative që do përdorni për të arritur atje ku doni, vetëm se her pas here të i bëni gjërat me përtesë të madhe. Financat nuk do të jenë në gjendje të shkëlqyer. Binjakët, Hana do t'ju shtojë edhe më shumë dëshirën për t'ja mbathur sot. Mund të keni nevojë edhe për pak kohë pushimi dhe reflektimi. Nëse jeni në një lidhje, përshpëritini atij në vesh dëshirat që keni dhe do e shihni që ai do mundohet t'ju aplocojë me çdo kusht. Për ju mund të mos lër pas dore çdo gjë tjetër. Ju beqarët do jeni kërkues dhe nuk do bindeni nga personat që do t'ju afrohen. Në punë do jeni kompetent dhe do keni talentin e madh për t'ju ambushur mendjen të tjerëve se keni bërë çdo gjë në rregull. Provokimeve as mos u avini veshin fare. Parat do jenë të mjaftueshme për nevojat kryesore, kështu që mos merrni hua për të bler gjëra qefi. Gaforrja. Humori dhe aspirata do ndryshojnë her pas here sot. Në disa momente madje do ndiheni edhe të turbullt në mendime për hapat që duhet të hidhni. Nëse keni një lidhje, herë do dashuroheni me shumë pasion e herë do debatoni me ashpërsi. Sidoqoftë, emocionet do të jenë të forta dhe dita do mbyllet mirë. Ju biqarët mund të pëlqeni personat të paqëndrueshëm dhe po hodhët hapa mund të lëndojeni në të ardhmen. Në punë do jeni të gatshëm dhe me te për fat do keni nëse bëni pjesë në fushën e shitjeve dhe tregtisë. Do përballoni me suksese dhe disa klientë të pavendosur dhe acarues. Gjendja financave nuk do të jetë e keqe. Luani, dita e sotme do të jetë dita e marrjes së vendimeve dhe e kalimit të sfidave. Nëse jeni në një lidhje, do keni diskutime të gjata me partnerin tuaj gjatë gjithë kësaj dite dhe mund të merrni edhe disa vendime shumë të rëndësishme për të ardhmen. E rëndësishme është që çdo gjë do e bëni besnikrisht dhe pa mbajtur kokën më njanë. Ju beqarët nuk duhet të ngatërroni miqësinë me dashurinë sepse nuk do të fitoni asgjë, ndërkohë që mund të largoni nga vetja miq të mirë. Në punë disa kolegë do t'ju tregojnë pistat që duhet të ndiqni për të arritur atje ku dëshironi. Në planin financiar do bëni mirë të shtrëngoni paksa rripin e shpenzimeve sepse do të gjendeni në vështirësi nesër. Virgjëresha, gjatë kësaj dite Hëna dhe Plutoni do ngrenë disa pikpyetje në planin profesional. Nëse keni një lidhje, ka mundësi ta lini pas dore atë që keni në krah duke u marrë me punën. E mira do të jetë të flisni me të për gjërat që u shqetësojnë sepse mund të merrni një mbështetje të vyer. Ju beqarët më mirë mos mendoni të hidhni hapa sot sepse nuk do të arrini asgjë të mirë që do t'ja vlej. Në punë do të jetë dita më e mirë për të ndërmarrë sfida e për të hedhur hapa gjigande. Problemet e së shkuarës do të jenë si një ëndër e keqe. Financat do përmirësohen në mënyrë të pabesueshme fal një trashëgimnie. Peshorja, Merkuri do t'ju bëjë ambicioz dhe të pandalshëm sot, vetëm bëni kujdes që të mos shkelni mbi tjetrin për të arritur atë që dëshironi. Nëse keni një lidhje, duhet ta lini veten të lirë dhe të argëtoheni ashtu si do t'ju vi. Mos e kufizoni veten për asgjë. Nëse ende jeni beqar, filloni të joshni me maturi dhe gjeste delikate sepse ashtu do keni sukses. Në punë do jetë Marsi ai që do t'ju japë energjinë e duhur dhe ide fantastike për të përmbyllur me sukses çdo gjë. Parat do të jenë edhe më të mira nga se i kishit parashikuar. Akrepi, për shkak të dëshirës së madhe për të arritur të gjitha objektivat sot, mund të bëheni edhe irritues. Nëse keni një lidhje, mos ja hidhni fajin partnerit për gjërat që nuk do t'ju ecin mirë sepse ai nuk do duroj shumë. Disa debate të vogla mund të mjaftojnë për të shkatërruar atmosferën e ngrohtë që ishte krijuar.
Nëse keni një lidhje, nuk do të druheni as pak të bëni deklarata të forta, edhe pse mund të keni dyshime se do refuzoheni. Në punë do kaloni një ditë lufte. Asgjë nuk do të jetë lehtë për tu arritur dhe do keni kundër edhe kolegët. Në planin financiar, sa do të mundoheni, nuk do arrini do të mbani situatën të qëndrueshme. Shigjetari, Venusi dhe Luani do t'ju sjellin shkëlqim në jetën tuaj gjatë kësaj dite dhe do t'ju bëjnë të përjetoni emocione të forta. Nëse jeni në një lidhje, do keni shumë momente romantike, përkëdhelje dhe ledhatime. Në mbrëmje nuk do t'ju mungojnë as surprizat. Ju beqare do keni takime vërtet cilësore prej të cilave do filloni lidhje serioze. Në punë mirë është të reflektoni me kujdes para se të hidhni hapa edhe sikur të jeni plotësisht të bindur. Më mirë të parandaloni të papriturat e pakëndshme. Me shpenzime do i keni punët keq dhe situata do të ketë tronditje. Mbrëmjeshapi, jeta juaj do të jetë shumë e vështirë sot. Konflikte do jenë të njëpasnjëshme dhe humori do t'ju ndryshoj gjithë kohës. Nëse keni një lidhje, duhet të përgatiteni për debate të forta, sidomos për disa gjëra për të cilat e keni gënjur atë që keni në krah. Ju beqare do merrni këshilla nga të afërmit dhe duhet i dëgjoni. Po vepruat sipas mendjes suaj do bëni gabime të pafalshme. Profesionalisht nuk do të jeni në gjendje më të mirë. Sa do të mundoheni, nuk do të keni forcën dhe kurajën për të përballuar sfidat që do t'ju dalin. Në planin financiar do t'ju dalin të papritura që do e trazojnë situatën. Ujori, sot do të ketë disa ndryshime në jetën tuaj dhe do ndiheni të qetë sepse do gjeni rrugdaljen për disa gjëra që u kanë munduar prej kohësh. Nëse jeni në një lidhje, do keni nevojë për më shumë privatësi dhe do ja bëni të ditur atij që keni në krah. Pa debatuar as pak, do gjeni gjuhën e përbashkët për çdo gjë. Nëse jeni ende beqar, filloni të programoni një udhëtim sepse duke ndenjur në një vend nuk do keni ndryshime. Në punë do ndryshojnë shumë gjëra për ju, për fatin e mirë në krahun pozitiv. Financat nuk do të jenë të këqija, por ambicia nuk do t'ju lërë të qetë e mund të provoni mënyra të reja për të pasuruar. Peshqit, hëna do ndikoj keq tek jeta juaj sot dhe gjërat do të ndërlikohen goxha si në planin sentimental ashtu edhe në atë profesional. Nëse keni një lidhje, nuk të bini dakord për asgjë me partnerin. Shumicën e kohës do jeni me nerva dhe do doni që gjërat të bëhen si e keni ju në mendje. Nëse jeni beqar, mirë është të mos tregojeni shumë të sigurt në vetvete kur të joshni sepse do gaboni e do lëndoheni. Në punë duhet sa më parë të merrni masa dhe të ndiqni strategji strikte sepse gjërat nuk po ju ecin mirë. Me financat do bëni shumë gabime dhe gjendja ka për të marrë të pjetën.